Je shumë kritik e arti dhe është drejt se për shkak të eksperiencës së gjithë rrugëtimit tënd, por do të shohim një film shqiptar. Kështu, nëse jo japim edhe një lloj vëmendje filmit shqiptar. Do kisht një Ermal Mamaç. Kë ka qenë shumë i famshëm, do më thënë ka pasur shumë sukses, njëshi, po në dyshe nuk e ti. Dyshe është në optikën tënde, tani. Në shojmë, se jo. Me Eva Ligaj në kinema nuk ndodhë shpesh, dashur miq.